Qeveria ka ndërmarrë iniciativën për krijimin e një piramide të re të niveleve të pagave për administratën shtetërore dhe institucionet kushtetuese dhe të pavarura, e cila do të jetë në përputhje me rëndësinë dhe përgjegjësitë e tyre. Me përcaktimin e pagës së presidentit si paga më e lartë në Republikën e Shqipërisë, janë të lidhura gjithashtu edhe disa funksione të tjera kushtetuese dhe të pavarura, të krijuara me ligje specifike, duke krijuar kështu një hierarki mes këtyre funksioneve, por njëkohësisht duke u shkëputur ndjeshëm nga funksionet e tjera të administratës publike. Parlamenti ka miratuar projekt ligjin për rritjen e pagave i cili shtrin efektet nga data 1 prill 2023, ku ndryshe nga sa ishte menduar, përfitues do të jenë dhe ministrat e deputetët. Kështu paga më e lartë do të jetë ajo e presidentit të Republikës, e cila shkon në 425.000 lek nga 257.000 lek. Nga ndryshimi në hierarkinë e pagave përfitojnë 250 funksionar, politikanë dhe funksionar të tjerë, të cilët pagën e kanë të lidhur me pagën e presidentit. Paga e kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit shkon në rreth 395.000 lek në muaj, ndërkohë ministra do të kenë një pagë mujore e cila rezulton në rreth 318.000 lek bruto. Paga e re për deputetët e cila deri më tani ka qenë rreth 156.000 lek, rritet në 310.000 lek në muaj. Nga rritja e pagave ka përfituar gjithë administrata publike, mjekët, infermierët, arsimtarët, punojës të policisë për të cilët rritja ishte në nivelin 7%. Deri më tani duket se nga kjo reform përfituan funksionarët më të lartë të shtetit, për të cilët rritja ishte mbi 50%. Qeveria parashikon që në 2 vitet në vijim, paga mesatare në administratën publike të arrinë 900 euro.